Në esra gazeta në Kosovë asoj mund të lexojmë një skandal si dështoi sërish antarësimin e Kosovës në Interpol. Se askush nuk jep pagari për dështimin në politikën e jashtë. Alarmante si po tërheqin njohjet shtetet mbështetëse të Kosovës. Kush po përfiton nga kaosin e drejtësisë kosovare? Si kanë abuzuar me tregun oligarkët Siram Iskenmendi? Kush i lejoi importin nga Serbia që injoronin pavarësinë e Kosovës? Si humbi qeveria 16.000 vende pune për një vit? Në çojë të vërtetë nga gazeta nr. 1 me rubrikën e Kosovës të përditshme në Kosovë asoj.